edhe umunova mi avrujt formën e kumllav. Në vjeshtës koha për përgatitjen e reçelit dhe pestilit është ideale, pasi pemët janë të freskëta dhe të shishme. Raba Berisha nga Prishtina po përgatit reçelin e saj tradicional, duke ndarë me ne procesin e përgatitjes. Ajo përzgjedh pemët më të mira kumbullat, të cilat i pastron dhe i përpunon për të nxjerrë shijen maksimale. Fruta i zihen nga dalë me sheqer, duke i përzier vazhdimisht derisa të arrijë trashësinë dhe mbëlsinë e duhur. Për përgatitjen e reçelit dohet fillimisht duhen kumbullat, kumbullat me kanë ma kvalitet, jo kumbulla shumë të buta shambull, nevojiten kumbulla, po mbaret edhe pisasi sa ki me ba, po na sot veç për tregojna procedurën, s'kena vendos me ba shumë, diçka. Po, për kumbullave, për reçel, nevojiten kumbullat, si që thash, edhe unë zakonisht i qesë edhe pak sheqer, po më varet edhe për kërkesave të klientve. Kumbullat dohet, në fillimisht dohet me i pastruhe, edhe pse janë të pastërta, apo unë gjithë zakonisht i pastroj, edhe dohet me i qa, edhe të një shtina në furë. Këto reçelinat zakonisht bahen në furë, se nuk dojnë temperatur të madhe, muzije e mullomit, këtjo dohet me kënejt me të qëndru kumbulla ashtu formën si e ka. Ka ndë një recetë të veçanë për kumbulla? Recetë veçanë për kumbulla nuk ka, shambull kumbulla dohet mu pastruhe, i qitet sheqer, po dikush e lypë shambull nuk e danë sheqerin, mune mujna me i ba dhe pa sheqer, po sot kam vendos me i ba me sheqer. Një recetë veçanë nuk është, shambull kumbull edhe sheqer. Filojna me procedurën me jekën e bërthama, po në për reçel nuk i qaj kumbullën veç me, po në kam qef mja rruhe formën kumbullës edhe i prej me thikë. Edhe në këtë mënyrë, une ja jeki për thamen, edhe i la, kështu. Për muzije me marat në gjyren e këto, kjo dohet më mbu shtepsia, edhe edhe për muzije ma letë, mus me hu formën, se nëse ki pak në tepsi, ajo mundet mu tha, mu terë, edhe nuk është, se tash kjo zihet me langu në kumbullës. Po tash reçeli i kumbullave bahet në shumë mënyra. Shambull, edhe une vetë dhe nana tona, shambull të parat e tona, e kanë marë reçelin e kumbullës, nëse ka qenë kumbulla një masë matë madhe, e kena qëru kumbullën, edhe e kena prejnë qytë mënyrë, edhe i kina lanë, e kina marë ujtë e gëllqerës, qëreqit, edhe e kolon qëreqin, edhe qata ujin, ajo jetë uji i këtjelt, edhe i shtin kumbullat për qërume. Po më edhe këto mund është me i shti, po ato sidomos për mësë me hup formen edhe në gjyren, shambull e kanë shtin qëreq, në ujtë qëreqit, edhe kanë lanë 24 orë. Tash kër e ke marë ato, ajo ka metë si një qokolatë, si një bomban, diçka që ashtu formën, edhe ajo zihet në shërbet. Shambullë asajna do të mja, që ati lojtë reçelit do të mja ba shërbetin, me sheqer, shambullë më varët pisa sisa, kiki 2-3 kg kumbulla, aty bile 1 kg, një gjysë shërbet, do të me zi shërbetin si të pak lavët, edhe i qetë ato kumbullat. Kumbullat veç u vendosën të psi, edhe umunova mi avrujt formën e kumbullave, edhe ta shune këtyne, javë qesë, për që të masë, këtu kënë për afërsisht 2 kg kumbulla, unë ja qesë 200 gram sheqer. Këtyne, që ta shune gjithëherë, e mati këtë ene kam si masë për shumë sene, që ja qesë. Për nështë i mujna edhe mësë mja qitë edhe krejtë, se kumbullat tash është sezona veç në përfundim e si për këtë kumbullat janë të pjekuna edhe spiqes që krejt 100 gram ja qita
për qëto 2 kg kumbulla. Zonja Raba, tashmë është procedura e fundit, kur edhe reçelit dhe më dhe në kemi gati. Ata shohim së si është bërë pjekja reçelit? Po, fitore, reçeli veç ka përfundu, na afërsisht një orë e gjysë e kemi lanë, ka qëndru në furë, derisa u shterë, e uzika. Tashmë na mujna me fitit për procedurën e fundit me përcjel, tashmë reçeli po shihet që ka marë në gjyren edhe formën shumë të mirë. Tash kjo veç mujna na këto me qita dhe në për kavanoza. Reçeli veç është gati, ti reçelin mund është me hangër në mënyrë si reçel në thatë, mund është me hangër me lokuma, mund është me hangër me ushime normal, si dikush e anë me fli, dikush e anë me krelan, dikush... Tash më varet pishies njerit. Reçeli veç është gati, na tash përvendosëm në kavanoz. Edhe kjo do të për me qëndru reçeli në kohë ma gjatë, ne do të ta servo, ta vendosim në kavanoz në nxehtë. Edhe dohet për me mbyll hermetikisht, me qëndru, ti monesh reçelin me hangër mas një viti, atë dy viti. Sekreti i zonis Rab qëndron në përdorimin e përbërësve natyral dhe në përgaditje me përkushtem, duke sjell një reçel me shije të plot që ruan freskin e pemve të stinës. Prosia për reçel kam shumë, po kam edhe sidomos për pestil, për reçel, në këto produktet e kumbullave kam shumë porosia, edhe po, kam unë si për shambu në Francë, në Zvicër, në Belgjikë, në Norvegji, Gjermani, gjithë ka kanë shku porosia të mija. Edhe ma mërmenja që dikun janë të knaqën, ju kanë pëlqy kur shambu është një regull që 4 vite, edhe letë është që janë ata të regull të për veti, po shambull e kanë rrite, kanë zgjërua dhe rretin e vetë, shambull me turshia, me ajvar, me tona gjana që i pregaditi unë të është në sezonën e vjeshtës.